Kërcejnë tango, Arnita dhe Eni. Jam Arnita Beqiraj. Në qoftë se doni të shihni më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni që të bëni subscribe në kanalin zyrtar të Top Channel në YouTube, që është këtu, ose këtu, ose këtu, ose diku. E gjeni vetë.